Dhe me ekonomistin Klodian Muço. Klodi, mi mbrëma, faleminderit. Mi mbrëma, faleminderit për ftesën. Çfarë po ndodh me çmimin e karburanteve? Na jep dhe një sqarim pak publik, pak teknik në lidhje me aspekte se si funksionojnë dhe këto borde. Le të themi që çmimi i naftës është i luajtshëm dhe të vazhdueshme dhe përcaktohet nga bursa. Ajo që po ndodh në ditët e fundit është që le të themi në Shqipëri u ngrit një bord që ka emrin bordi i transparencës dhe kishte si funksion primar bërjen e transparencës në përcaktimin e marzhit të fitimit nga anë e kompanive të shumicës, po ashtu edhe kompanive të paketës sigurisht, po ashtu edhe le të themi ruajtjen e qytetarëve, domethënë nga çmimet e larta. Ajo që vjen të re është fakti që nëse në 2-3 herët e para bordi mori vendime pozitive dhe mbrojti konsumatorët apo bëri deri diku transparent, duket sikur domethënë duket sikur bordi përgjatë ditëve të fundit po e përkeqëson situatën, duke sikur në thonjza apo e dëmton edhe konsumatorin. Pse e them këtë? Sepse vetë tregtarët e shumicës apo përfaqësuesit të shoqatës hidrokarbureve kanë deklaruar që çmimet luhatin çdo ditë. Domethënë çdo ditë bursa ndryshon. Dhe këtë mund ta verifikojmë të gjithë bashkë. Ajo që shifet është fakti që bordi mblidhet vetëm atëherë kur ka një rritje të çmimeve. Mjafton të shikojmë disa herët e fundit. Herën e parafundit bordi u mbllok një ditë më kur para rreth 12 ditësh, me që çmimet e naftës kishin kapur niveli maksimal të hënën apo 2 ditë më para se ai të mblidhej, përcaktoi një rritje të çmimit të naftës i kapi rekordin. Ky rekord u thye në ditën e sotme, që përsëri nafta në ditën e sotme kapi një rekord të ri në bursë. Domethënë duket sikur bordi në bashkëpunim le të themi me tregtarët e shumicës, duket sikur operon në një formë karteli ku tregtarët e shumicës apo le të themi dhe qeveria vet, po pasurohen në kurisë të qytetarëve. Pse them këtë? Sepse nga një anë kemi tregtarë që fitojnë shumë apo pak, domethënë kjo nuk është le të themi nuk është kompetenca e mia, po kemi pasur edhe shtetin që fal rritjes së çmimit të vazhdueshëm të naftës, apo dhe përcaktuar nga bordi, arkëton shumë shumë të ardhura nga TVSH-ja, sepse TVSH-ja në varësi të çmimit. Pse them që po pasurohen? Edhe me faktin që për gjatë ditëve të fundit ne kemi parë që tjetër çmim tavan është ai që përcakton bordi dhe tjetër çmimi që shesin disa prej tregtarëve me pakisë. Kjo u denoncua para disa kohësh edhe nga zëvendës kryeministri i vendit, zoti Braçi, që publikoi se si disa prej tregtarëve me pakisë, edhe pse bordi kishte përcaktuar një çmim 258 lekë për litër, përsëri ata tregtarë shisin me tregtoni nap me 5 apo 10 lekë, duke ngritur pyetjen apo mashtron bordi, apo tregtarët po shesin me humbje. Ndërkohë, Klodi, më jep edhe një koment, ndoshta edhe një sqarim për gjithë publikun, si funksionon blerja e naftës në bursa, sepse nga informacionet dihet që nuk blet në këtë moment, por janë kontrata të paktën të shtrira në 6 muaj, mos gabojmë. Më jep një sqarim pak edhe teknik për gjithë publikun, si funksionon blerja e këtij produkti mjaft të rëndësishëm në bursa ndërkombëtare. Ok, do me thëmë tregtia ndërkombëtare, sidomos e lëndëve të para, funksionon gjithmonë me kontrata future, që nënkupton shumë blej një produkt sot, por duke përcaktuar çmimin për 6 muaj të ardhshëm, që nënkupton që unë paguaj sot një çmim të fiksuar sot, dhe këtë çmim e fiksoj se sa do jetë për 6 muaj të ardhshëm. Sigurisht, në përgjatë periudhës, me thëmë përgjatë këtyre 6 muajve, shumica e kontratave future, kontratat e të ardhmes, kanë tendencë që të jenë spekulative, që nuk shkojnë deri në fund, në sensin që unë blej naftën sot me 1200 euro për tonë, supozoj, por që për gjatë 6 muajve të ardhshëm unë këtë kontratë mund ta shes, domethënë duke përfituar apo mund të presë edhe 6 muaj që ta marr. Po thelbi është blihet në të ardhmen. Në Shqipëri ka një tregtar, ka një le të themi broker ndërkombëtar që sjell naftën dhe depoziton në dy depozitat, le të themi në mbajtje natë të petroliferës në Vlorë apo në zonën e Spitalës në Durrës. Dhe po kështu, le të themi tregtarët e shumicës dhe pakicës kanë tendencën që të shkojnë çdo ditë, le të themi, te këto depozita dhe të blejnë çmimin duke marrë në konsiderat kuotimin në bursë. Domethënë praktikisht tregtarët me shumica më të pakit se blejnë naftën në këto depozita që tregtari nuk është, le të themi, shitësi me shumicë, është një broker përgjithsisht ndërkombëtar dhe janë të pakta rastet kur vetë tregtarët e shumicës blejnë naftë në tregje ndërkombëtare.
Kush po përfiton nga gjitha kjo situatë? Përfiton sigurisht brokeri, ai që ka blerë naftën për shembull në periudhën e marsit, diskutoi që nafta e fundit në Shqipëri kishte hyrë në zonë në periudhën e nëntorit, në fundit e nëntorit, kështu që e të themi nafta ishte depozituar në këto depozita. Që tregtarët mundohet domethënë blinin çdo ditë. Ai përfiton sigurisht duke marrë riskun përsipër sepse duke paguar një çmim le të themi në të ardhmen, ai merr riskun që ky çmim në të ardhmen mundet të reduktohet, kështu që humbet. Është sigurisht që ka një marsh risku, një marsh risku përsipër dhe në varësi të riskut të janë dhe fitimet. Ajo që le të themi krijon skepticizëm kush është që kemi një bord që quhet bordi transparencës. Po transparencë nuk po bën. Vetë do me thënë tregtarët e shumicës deklarojnë le të themi që çdo ditë ata furnizon tek depozitat e spitalës apo le të themi apo të petroliferës që le të themi tregtohet nga ky broker ndërkombëtar. Këta paguajnë një çmim të caktuar çdo ditë, por që ky çmim varion për gjatë ditëve. Për shembull, bordi në erën e fundit u mbloq, do me thënë para 12 ditësh. Në këto 12 ditë ne kemi parë që çmimi ka pasur luatje, ka pasur rënje të vazhdueshme. Në këto momente që kemi një rënje të vazhdueshme, kush janë ata që përfitojnë, janë tregtarët e shumicës apo e pakicës. Ndërko, si pas teje, duke parë gjithë këtë situatë që paraqitet edhe me konjunkturën ndërkombëtare, kemi arritur në pik, apo pritet që piku të jetë në muajt shtator, tetor ose më pas? Jo, nuk kemi arritur në pik, me shumë gjasa, dhe me të nasinri nuk është një gjëndje që le të themi të përcaktoj me saksi se sa do të jenë çmimet në të ardhmen. Tendenca është që përgjatë muajve të verës se kemi edhe një rritje të konsumit sidomos nga le të themi nga lëvizjet turistikeve. Le të themi akoma në korrik ndërmarrjet vazhdojnë të punojnë të gjitha, nuk parambyllin. Në të tilla kushte, duke parë situatën e luftës në Ukrainë, masat e ndërmarra nga vendet e Bashkimit Evropian për bllokimin e naftës ruse të tjerë, tendencat janë që ky çmim mund të vazhdojë të rritet edhe përgjatë, do me të nere përgjatë ditëve në vijimë. Ajo që duhet të më tepër se sa, qëfar do ndodhi që nuk e di asnjë, ajo që është e sigurt është që inflacioni do vazhdoj të jetë i lartë, shmime do vazhdoj të jenë të larta, do me të një vetëm e naftës, po të gjithë produkteve në të rësi, problemi është që qëfar duhet bërë në këtë rast. Dhe vëndet e ndryshme, ka në masa konkrete që om duke pezulluar një pjesë të taksave në mënyrë të përkohshme, qoftë duke përcaktuar një çmim tavan, duke subvencionuar tregtarët me shumicë apo me pakicë, në këtë rast dhe bordi mund të kishte sens duke pezulluar për shembull një pjesë të taksave, ku të dimë taksën e qarkullimit, bordi mund ta monitoronte nëse tregtarët do vazhdonin le të themi këtë reduktim të taksës do shkonte në xhepat e tregtarëve apo do e mirnin qytetarët. Kështu që ajo që jemi të sigurt, do me thënë është fakti që çmimet nuk kanë dërmën të ulen të paktën për gjatë 2022-shit dhe me shumë frikë dhe me shumë gjasa, le të themi dhe ekspertë ndryshëm ndërkombëtar apo institucione të njohura ndërkombëtarisht, flasin që çmimet do kenë tendencë rritëse deri të paktën në mesin e 2023-shit. Klodi, ekonomia shqiptare, si e shikon? Sa ka takat të përballoj gjithë këtë situatë, e cila, siç e the dhe ti me drejt duke parë dhe parashikime ndërkombëtare, janë për një trend gjithmonë e më shumë në rritje? Unë shikoj ekonominë shqiptare sinqerisht me shumë pesimizëm, ndryshe nga shumë funksionar publik apo politik bërës që le të themi që janë pjesë e qeverisë. Se them ne mbështes këtë me faktin që ja po të shikojmë përgjatë muajve të fundit kemi një reduktim të vazhdueshëm të konsumit të naftës, që ka ardhur si pasojë e rritjes së çmimit, por që ka ardhur dhe furnizimi në vendet fqinje. Kemi po ashtu një reduktim të konsumit, dhe ku e bazoj këtë? E bazoj të shifrat e importit, kanë tendenca rëndëse. Kemi po ashtu një reduktim të kursimeve, që të regonë një farë mënyrë që qytetarët shqiptarë nuk po përballojnë dot më me paga këtë rritje të çmimeve, po kanë filluar që të reduktojnë kursimet, dhe ka pas një rritje të remitancave që në një farë mënyrë mund të tregoj që qytetarët shqiptarë janë në vështirësi dhe kërkojnë le të themi ndihmë nga familjarët e tyre që jetojnë jashtë. Në të tilla kushte, le të themi nëse faza e parë apo 6 muajt e parë të vitit kaluan, le të themi tremujorësh i parë i rritjes së çmimeve nuk ishte kaq i fortë sa është në ditët e sotme dhe kaloi me shpresën se e nesërmja, le të themi, do jetë kjo periudhë do jetë shumë kalimtare. Në situatën ku jemi sot, po na shpëton vetëm turizmi, do të thënë jemi në pritje të një sezoni turistik që predispozitat janë që të jetë shumë i mirë, do me të ndoshta të kaloj edhe le të themi nivelin e 2019-ës, që do kemi jo vetëm rritje të fluksit turistik, në pak në parashikimet janë të tila,
po do kemi edhe një rritje të cilësisë së turistëve. Me rritjen e cilësisë së turistëve kam fjalën me rritje të shpenzimeve të tyre, me të turistë që janë në gjendje të shpenzojnë pak më tepër. Por, në qoftë se do kaloj dhe kjo fazë, me të për te aspekti të rritjes së çmimeve shtatori, do jetë shumë dramatik për të gjitha familjet shqiptare. Do jetë dramatik sepse do ketë një rritje të ndjeshme të çmimit të energjisë. Do të thonë fillon periudha e ftojes dhe ka tendenca që çmimet e gazit apo të energjisë, të produkteve energjetike në tërësi, të lëndëve energjetike, kanë tendencë rritëse. Kështu që situata e luftës në Ukrainë nuk ka gjasa që të zgjidhet kaq shpejt dhe kam përshtypjen që le të themi shqiptarët gjenden në vështirësi shumë të madhe ekonomike. Sot ne kemi një minimum mjetik të përcaktuar nga, do të thënë të rishikuar nga avokati popullit në 2019, edhe pse qeveria ka me ka disa vite që nuk deklaron më tepër nëse 10 vjet edhe qeveria e kaluar në fakt, jo vetëm kjo aktuale që është në qeveri prej 9 vjetësh, nuk kanë përcaktuar sa është minimumi mjetik, sipas le të themi avokatit popullit të arrin në 18.000 lekë në muaj. Ndërkohë që masa e para apo paketa e rezistencës sociale e kaluar mori në konsiderat le të themi apo u dha 3.000 lekë të reja pensionistëve që ishin e të themi kishin një pension deri në 16.100 lekë në muaj, që nuk kupton në fakt që nuk, do të thënë, nuk mori në konsiderat të gjithë pensionet që ishin deri në minimumin e tij. Në momentin kur kemi një rritje të çmimit të naftës në 40%, kemi një çmim të rritjes të produkteve të qumshit dhe nën produkteve të tij që shkojnë, do të thënë, në mbi, le të themi, mbi 25%, veza, buka me 20%, uji me 20%. Do të thënë praktikisht të gjithë produktet e shportës shkojnë, le të themi, kanë një rritje me 20 deri në 30%. Në të tilla kushte kur bi gati 50% e i bugjetit të një familje shqiptare shkon për konsumin e të mira ushqimore dhe pijeve jo alkoholike, tregon që qytetarët shqiptar, le të themi, gjenden në vështirësi për të përballuar jetesën në këto kushte që jemi. Duhet me urgjencë, le të themi, një rishpërndarje të ardhur apo një mbështetje direkte që qeveria duhet t'i japë konsumatorit. Konkretisht, kemi një rritje me mbi 350 milion euro të të ardhura shtesë si pasojë, do të thënë mbi parashikimet e qeverisë, si pasojë e rritjes së çmimeve. Për shembull, të ardhurat doganore të fundit ishin plus 29.4%, që tregon që rritja e çmimeve të importit ka gjeneruar rritje të ardhurave le të themi para katë shtetit. Këto para po u merrin qytetarët nga rritja e çmimeve, kështu që këto para u duhen kthyer urgjentisht shqiptarëve sepse po vrapëronin çdo ditë më tepër. Dhe ajo shtresa vulnerabël që në të kaluar, në sipas Bankës Botërore, ishin 640.000 shqiptar, sot ka shkuar shumë më tepër se sa kaq. Pra që do thotë do kemi një stinë vjeshte me probleme të paktën nga parashikime dhe pa tjetër edhe stina e dimrit. Ndërkohë, Klodi, ku duhet të ndërhy... Po, të temi që gjithë ekspertën ndërkombëtar janë duke, do me thënë, duke u trëmbur nga një stagflacion i mundshëm. Kjo situatë e tillë, do me thënë kjo, le të themi kjo sforcim, kjo ndrydhje ofertës dhe disbalancë me kërkesën, le të themi ka ndodhur për herë të fundit apo kjo krizë ka ndodhur për herë të fundit në nivel botëror në 1979. Dhe ajo që po bëjnë le të themi qeveria shqiptare apo le të themi bashkëpunim me Bankën e Shqipërisë kërkojnë që ta zgjidhin apo të frenojnë rritjen e çmimeve me politika monetare, por kjo nuk është një krizë monetare, është krizë le të themi që vjen nga oferta. Kështu që situata nuk është as pak pozitive. Ku duhet të ndërhy ekzekutivi si pas teje që në një farë mënyre të azbusi këtë efekt negativ që pritet pa dushim të agodasi Shqiprin për ndërsa edhe rajonin dhe botën në duke filluar nga muaj shtator e më mbrapa? Shqipria arbër tashmë është e goditur, të gjithë jemi koshend që besoj edhe ti ke kolega aty që ndoshta në pjesë e mirë e tyre u duhet të shpenzojnë gjysmën e të ardhurat të tyre për naftën, sepse shumë prej tyre ne jemi koshend që transporti publik nuk është as pak komod dhe nuk është as pak le të themi i aksesueshëm për të gjithë, kështu që janë të detyruar të përdorin makinën. Makina nuk është një luks në Shqipëri. Kështu që janë, do të them tashmë gjendemi në një krizë. Mendoni ata 670.000 pensionistë, mendoni ato 80.000 familje me asistencë sociale, ka shumë le të themi varfëri në Shqipëri. Kështu që kjo ndërhyrje duhet bërë një orë më parë. Mendoj vërtet që qeveria duhet të reflektojë dhe duhet të ndërhyjë urgjent. Ato të ardhur nuk them të preki financat publike. E di që situata është, do të thënë situata e ekonomisë, shkaq e brishte, le të themi pandemia, tërmeti, kriza energjetike treguan që sa vulnerabël është ekonomia shqiptare. Dhe kjo duhet, do të thënë, duhet të jetë e qartë për të gjithë që nuk zgjidhet me luhati apo me ndryshime të vazhdueshme të politikave fiskale, atë që po bën qeveria sot. Sot është, do të thënë,
sot jemi një situatë që ndryshimet fiskale nuk të gjenerojnë zhvillim, nuk të gjenerojnë konsolidim. Nuk, do me thonë, nuk kërkoj që të ndërhyet në, le të themi, në rritjen e borxhit apo le të themi në shpërdorimin apo në përkeqësimin e financave publike, po paratë ekstra, le të themi, ai buxhet ekstra që është gjeneruar falë rritjes së çmimeve u duhet kthyer një orë më parë qytetarëve shqiptar. Mirë Klodi, falenderoj për gjithë këtë informacion dhe këtë analizë që ndave me teleshikuesit tan në Studio Lend në Report Televizion. Besoj do të kemi përsëri pjesë të paneleve tona të diskutimit pasi me sa duket situata me ekonominë jo vetëm atë shqiptare, por edhe ndërkombëtare pritet të jetë me jo pak probleme, sidomos gjatë stinës së vjeshtës. Faleminderit. Faleminderit edhe një herë për ftesën. Mirë, tani do të mbetemi përsëri te situata ekonomike. Do ndjekim një kronikë në lidhje me rritjen e çmimeve të karburanteve në detaj.